Përshëndetje, mirë se po takohemi në edicionin më tri të eventit më të madh të modës në botën shqiptare, Miss Shqiptaria në botë 2022. Që nga viti i parë të utje, kjo ngjarje ka për qëllim që të mbledh vajzat në një vend, vajzat të cilat jetojnë dhe veprojnë në të gjitha trojet shqiptare, duke mos haruar kështu edhe diasporën tonë të dashur. Pas një pune disa mujore në përzgjedhjen e vajzave për faktin se është punuar me një përkushtim të jetë madhë nga se kemi pas një konkurencë shumë të madhe më pas, edhe përzgjedhja këtyre vajzave ka bërë që ne ka bërë punën më të vështirë, themi kështu më mirë, nga se është knatësi që ta pranojmë këtë fakt se konkurenca ka qenë shumë e madhe këtë vitë. Por, puna që e ka bërë juria profesionale ka bërë që ne të përzgjedhim finalistët të cilat do i shohim së bashku sonte vetëm pas pak. I gjithë kjo organizim nuk do të ishte i mundur edhe pa Getsian Fashion Group, producentin Ilir Getsi dhe Radio Televizionin 21, të cilët janë edhe partnerët tanë Besnik. Dhe besoj se tashmë të gjithë, por të gjithë ju jeni kurios për të parë të gjitha këto bukuroshe që unë vetë se përmenda pakës më parë, vajzat të cilat po garojnë sot për titullin e madh Miss Shqiptaria më e mirë në botë për këtë vit. Andaj, unë tani ftoj në skenë të vajza bukuroshe, të sfilojnë në këtë skenë kaq gjigande në Radio Televizionin 21 me uniformën e Getsian Fashion Group, e cila është dizajnuar nga kreatorja Flora Getsi.
Shumë të madhe dhe një kontribut shumë të madhe të jashtëzakonshëm kanë dhënë edhe juria jonë profesionale, e cila përbëhet nga Ilir Geci, producent i Gecium Fashion Group, Kosovare Halimi, modelja më e mirë shqiptare e zgjedhur, si dhe modelja më e mirë në Ballkan. Ajo tash e 6 vite është edhe imazh i Gecium Fashion Group. Behare Maksutaj, Miss Shqiptarja në bot nga edicioni kaluar, e cila me një dinjitet shumë të madhe ka mbajt këtë titull për këto vite. Ajo tash Sovoni ka hap edhe brendin e saj të veshjeve, Bellux Brand. Gjithashtu, juria përbëhet edhe nga Naime Jakupi, pronare e studio Naimja, e cila përkujdeset për bukuroshet e Miss Shqiptarja në bot, tash e 2 vite dhe e cila është përkujdesur edhe për dukjen time sot. Në anën tjetër, kemi edhe Linda Sulejmanin, pronare në shtëpisë së modës Linda, e cila për vite e vite me radhë përkujdeset që vajzat shqiptare të duken sa më mirë të jetë mundur në veshjet tradicionale shqipe. Dhe mos harojmë edhe Hilmie Aledmar, pronare e butikut Fustano, ajo e cila ka bërë që vajzat ona të shkëlqejnë sot. Ju faleminderit shumë. Pas sfilatës së parë që pam vajzat ona të veshura me uniformën e Gecium Fashion Group, tani është koha që vajzat i shohim të veshura pakës më ndryshe. Bëhet fjalë për këto fustane të cilat unë përmenda pakës më parë, të shtëpisë së modës Fustano të Hilmie Aledmar. Thank you.
of the dance floor. Tana Farist ka një rol shumë të rëndësishëm në mbarvajtjen e këtij eventi të dashur miq. Është koha që bashkë të falenderojmë edhe sponsorat tanë, Prishtina Premium Residence, ndërtimet më cilësore në vend për një jetë rehatshme në zemër të Prishtinës së re. Fabrika e qirinjeve Geci Autokton, mbi 600 lloje qirinjësh me cilësi dhe dizajne të ndryshme, të përshtatshme për çdo lloj ambienti. Ohana Home Decor, GFG Kids Academy, Mobileria Walker, Mobile Shop Money, Sakaria Cafe me mbi 120 vite tradit, një shije fenomenale. Taverna Amadeus në Prishtin, Nuovo Monte Hill Novo Bird për një jetë të qetë në mrekullinë e natyrës dhe pamjen e mrekullueshme që ofron kjo lagje. Më pas falenderojmë studio Naimën e cila u përkujdes që konkurentet sonte të duken kaq të mrekullueshme. Faleminderit shumë studio Naimës dhe përdukjen time po ashtu, një super staff me një qendër që ofron të gjitha shërbimet që i duhen një femre për të dukur bukur. Proper Pizza Kolovic, Flexi Travel, agjension turistik që ofron aranjmane turistike në hotelet më të mira në Evropë e në Dubai, si dhe bileta për të gjitha vendet e botës me çmimet më konkurente në treg. International Hotel Prishtina, i cili për shumë vite me radhë, është partner në eventet që organizon Getsion Fashion Group, një ndër hotelet më të mira në vend. Thank you.
agjensioni më i madh i modës për fëmijë, GFG Kids Academy. Të gjithë fëmijët prej moshës 4 deri në 14 vjeç mund të bëhen pjesë e GFG Kids Academy për ta përjetuar një eksperiencë të paharruar në kursin e modës dhe fotografisë. Fëmijët do trajnohen nga ekspertë modës, sfilatave dhe fotografisë në një kurs që do të mbahet një herë në javë dhe do të zgjas 3 muaj. Të gjithë prindrit e interesuar mund t'i regjistrojnë fëmijët e tyre, duke i dërguar të dhënat e fëmijut. Dhurojani fëmijëve tuaj këtë mundësi. Regjistroni fëmijët tuaj në kursin më të veçantë në vendin tonë. GFG Kids Academy. Përshëndetje për të gjithë. Unë jam Naimia, ideatore dhe pronarja e studios më të madhe në rajonin e Mitrovicës. Studio Naimia ka lënë gjumë që nga fillimi i hapjes dhe ka vazhduar tutje marshin duke sjellë të gjitha shërbimet në aspektin e bukurisë dhe të kujdesit personal me produktet dhe aparaturat më moderne në vend me një staf jashtëzakonisht profesional. E veçanta e studios sonë, përveç punës dhe angazhimit jashtëzakonisht të madh me klientë në studio, evente ngjarje të mëdha, kemi arritur të krijojmë atë që rrallë punë e gjenë. Dashurin për punën e jo obligim për punën. Të jesh pjesë e stafit nuk do të thotë të jesh numër, por të jesh pjesë e familjes së studios që knasia klientëve është knasi e jona dhe ato bëhen pjesë e familjes tonë të madhe në momentin që hynë në studio. Një make-up i realizuar nga unë është një art në vete që shprehet në lëkurë e që nxjerr në pa bukurinë e një femne. Të nxjerrësh në pa bukurinë e këtyre vajzave është knasi e madhe e secilës artiste të make-upit. Realizimi i make-upit më vjen nga brendësia e shpirtit e që më jep emocion të veçantë dhe vetë vajzat kanë për ta ndjerë këtë ndjenjë. Të gjitha këto vajza kanë bukurinë unike që në staf profesional me dashurinë ndaj artit dhe make-upit do të bëjmë të ndjenjë dhe më të bukura. Knasi jashtëzakonisht e madhe dhe privilegj për mua të bëj atë që e bëjnë më së miri art në fytyrat prallore të këtyre vajzave. Dhe se mes Shqiptarja 2022 të vijë në mënyrë më të mirë të mundshme. Të vijë me një program të jetë pastor, ne kemi planifikuar që për ju të sjellim edhe një performancë mu këtu. Bëhet fjalë për një këngë e cila është realizuar kohë më parë nga këngëtari Hekuran Krasniqi në realizimin e Getsian Fashion Group, por që sot do e sjellim këtë këngë edhe një herë për ju. Bëhet fjalë për këngën Bukurie Elitare, një këngë shumë e bukur e cila do të vijë në shoqërimin edhe të vajzave tona bukuroshe. Gjetës janë grupit pas, kam perfekt të vijat e trupit. Ku do të shkojnë, vendin e pushtojnë, djemë ti trenojnë, krejt peshe qojnë.
Marë parasysh faktin të dashur miqë se bukuroshe tona, vajzat janë duke u bërgati edhe për sfilatin e radhës. Unë du të doja që këtu bashkë me jurinë tonë profesionale të bëjmë edhe një lojë diskutimit vogël në lidhje me paraqitjen e vajzave tona. Po e fillojmë me ju, Ilir, me qenë se jeni edhe producent i këti organizimi në tërsi. Si ju duken vajzat ato përshtypjet e para? Fillimisht, komplimente ju po dukeni shumë bukur. Faleminderit shumë. Si më bashkënu me ju. Vajzat, thatë edhe ju, ka qenë një konkurrencë shumë e madhe, mm-hmm. Po jemi mundu që t'i zgjidhim ato cilat kanë qenë më nivel të kompeticionit që është kërku. Ne sonde kemi arritë që të kemi këto finalizat cilat veç publiku i pa on skin, sigurisht që ka qenë një punë vështirë, për falë juris profesionale, falë një stavit mërkullushëm që ne kemi gjithmonë, ja kemi arritë, po mendoj që ja kemi arritë që t'i zgjidhim ato cilat kanë qenë më meritorët për të qenë sonde këto. Është bërë një punë mrekullueshme i lirë sot, gjë që po pasqyrohet, po besoj. Unë do doja që një pyetje t'ja bëje dhe Beharës për faktin se jo, unë e thashë dhe pakës më partë të dashur miq, kam bajtur me dinjitet kurorën e mes shqiptarja në botë. Si pat konkurentet sot? Vajzat ishin mjaft të bukura, që të cila me bukur si tjetra, sonte dhe me më shumë vetëbesim, unë i përkëzoj dhe ju uroj shumë fat. Besoj se kjo performancë e tyre të ktheu në kohë dhe ju. Po, pat ishim. Më kthej kohë pas dhe shumë emocione. Si ka qenë? Përjetova emocionet me to. E marrë me mend. Si ka qenë ky vit për ju? Një vit shumë i bukur, një vit plot suksese, titull që mi ka hap shumë rrugë suksesit. Përmendëm pakës më pare dhe faktin se keni hap tashmë brendin tuaj të veshjeve, si po shkon ai, do doja që shkurtimisht flasim edhe për këtë pjesë. Mjaft mirë është, një ëndër e imja ka moçme, po në realitet shumë mirë. Më vjen mirë dhe uroj që i till të ju shkoj deri në fund. Kosovare, si ju duken vajzat sot? Mirë mbrëma, vajzat më duken shumë bukur, por për prisëm edhe sfilatën e radhës për ma shumë. Gjë që do na surprizoj, besoj akoma.
nga se kjo mbrëmje nuk ka mbaruar. Unë do doja që edhe ato të cilat janë përkujdesur për vajzat sot në mënyrë që ato të dalin sa më mirë të jetë mundur, të marrim edhe nga një koment. Mikrofonin e keni afër, po e fillojmë me ju Naime, me qenë se keni bërë një punë shumë të madhe sot. Përshëndetje për të gjithë. Fillimisht, më lejoni t'ju përgëzoj për këtë event madhështor, për organizimin e ti dhe punën e palodhshme. Gjithashtu, falenderoj Ilir Gecin për bashkëpunimin tashë 2 vite me radhë, një bashkëpunim mjaft i profesional. Të jesh sonte në mesin tuaj, për mua është nderë dhe privilegj i madhë, jashtëzakonisht, bashkë me stafin tim, të cilët japin maksimumin e tyre nga vetja, dhe janë krahu im i djathtë. Të jesh për herë të dytë e përzgjedhur në këtë event madhështor, për mua është ndjenjë dhe emocion që nuk përshkruhet me fjalë. Është kënaqësi t'ju kemi në mesin tona, Ime. Faleminderit shumë. Zonja Ilmie, pak më parë patëm rastin që të shohim edhe sfilatën e vajzave me fustanat tuaj. Si ishin ato përshtypjet e juaj? Çfarë krijuat në mendjen tuaj? Faleminderit që jam në mesin e juaj. Falënderohem shumë Ilir Gecit. Vajzat e tona janë si gjithmonë vajzat shqiptare janë të bukura. Besoj që kanë më pas sukses matutje. Pjesë të juris ju kemi edhe ju, zonja Linda. Veshjet e juaja do i shohim pas pak tek bukuroshet, vajzat ona ato të cilat po garojnë për këtë çmim të madh. Cilat janë përshtypjet e para për vajzat? Përshëndetje të gjithëve. Përshëndes Ilir Gecin, më së pari për ftesën që me vitër punoj me ta. Ndihem shumë krenare që jam këtë event madhështor. Vajzat të gjitha kënë të bukra. Besoj që e maj mira merë dhe kurore. Knatësit ju kemi se cilin nga ju këtu sot. Ilir, mendova se doje të bëj edhe ti një falindërim. Po, qëndresa, sigurisht mas jemi në vrazhën e falindërimeve. Unë kisha dashur mi falendëru personalisht qithë ekipën e mrekullueshme që ka punu vazhdimisht në kuadër të Miss Shqiptarja në botë, jo vetëm këtë vit, por për vite me radhë. Pa e vequ shumë, por në radhë parë kisha falendëru sidomos për sonte dhe për gjërimet dhe për gjithmonë që ka qenë e gatshme studio Naimen, Naimi Jakupin, e cila jo vetëm sonte, por çdo herë kur ne kemi pas set fotografike për vit prej fillimit bashkëpunimit për vite me radhë, ka qenë e gatshme të vim bashkë me stafin e saj. Ajo vetëm për të përgatitur për të përgatitur vajzat që sonte duken kaq bukur, ka ardhur në këtë sallë të mrekullueshme dhe ka sjellë me vete mbi 30 veta ekip, të cilat kanë bënë një punë mrekullueshme, i falenderoj shumë. Naimja e ka një surprizë sonte nga ana jon. E kemi ndarë një mirënjohje, formirënjohje për Naimen që t'i adhurojmë sonte në skenë, në shenjë falendërimi për kontributin e madh që ajo po jep në zhvillimin e avancimit të modës shqiptare dhe për ato që kjo po i bën fermat më duk çaq elegante dhe aq bukur në skenë. Naime, do ta kemi një surprizë për ty sonte, një dhuratë vogël modeste. Unë po besoj se tashmë se cilin nga juve se keni ndarë mendje në mënyrë se kush do të mund ta marrë dhe titullin si Miss Shqiptarja 2022, por derisa të ndodhë kjo gjë, ne kemi edhe një sfilat tjetër për të parë, bëhet fjalë për këto veshjet tradicionale kaq të bukura që i kemi, të cilat do të prezentohen nga vajza tona e që janë pjesë e shtëpisë së modës Linda. Thank you.
Prishtina Premium Residence, ndërtimet më cilësore në vend për një jetë rehatshme në zemër të Prishtinës së re. Fabrika e qirinjeve Geci Autokton, mbi 600 lloje qirinjësh me cilësi dhe dizajne të ndryshme, të përshtatshme për çdo lloj ambienti. Ohana Home Decor, GFG Kids Academy, Mobileria Walker, Mobile Shop Money, Sakaria Cafe me mbi 120 vite tradit, një shije fenomenale. Taverna Amadeus në Prishtinë, Nuovo Monte Hill Novo Bird për një jetë të qetë në mrekullinë e natyrës dhe pamjen e mrekullueshme që ofron kjo lagje. Më pas falenderojmë Studio Naimën e cila u përkujdes që konkurentet sonte të duken kaq të mrekullueshme. Faleminderit shumë Studio Naimës dhe për dukjen time po ashtu, një super staff me një qendër që ofron të gjitha shërbimet që i duhen një femre për të dukur bukur. Proper Pizza Kolovic, Flexi Travel, agjension turistik që ofron aranjmane turistike në hotelet më të mira në Evropë e në Dubai, si dhe bileta për të gjitha vendet e botës me çmimet më konkurente në treg. International Hotel Prishtina, i cili për shumë vite me radhë, është partner në eventet që organizon Getsion Fashion Group, një ndër hotelet më të mira në vend. Agjensioni më i madh i modës për fëmijë, GFG Kids Academy. Të gjithë fëmijët prej moshës 4 deri në 14 vjeç mund të bëhen pjesë e GFG Kids Academy për ta përjetuar një eksperiencë të paharruar në kursin e modës dhe fotografisë. Fëmijët do trajnohen nga ekspertë modës, sfilatave dhe fotografisë në një kurs që do të mbahet një herë në javë dhe do të zgjas 3 muaj. Të gjithë prindrit e interesuar mund t'i regjistrojnë fëmijët e tyre, duke i dërguar të dhënat e fëmijët. Dhurojani fëmijëve tuaj këtë mundësi. Regjistroni fëmijët tuaj në kursin më të veçantë në vendin tonë. GFG Kids Academy. Realisht të dashur miq, nuk e kam paramenduar vetën as edhe një herë të veshëm me një veshje të tillë dhe të drejtoj një program televiziv. Por kur pash këto vajza kaq bukur të veshura, thash hajt ta provoj edhe unë. Besoj se po duken, po m'kan hije. Një falenderim shumë i veçantë shkon edhe për shtëpinë e modës Lindën, ajo e cila është përkujdesur në mënyrë që vajzat tona të shkëlqejnë sot edhe në veshje tradicionale. Falenderit shumë. Dhe tani kemi ardhur dal gadal deri tek minutat final të këtij konkursi të bukurisë për të ndarë edhe çmimet e para, çmimet të cilat janë Miss Qytetet 2022. Kuptohet çmimet që vijnë në kuadër të këtij konkursi të bukurisë. Është koha që tani më po largohem pak nga skena. Të kuptojmë se cili është Miss i parë që kurorzohet me këtë titull. Atëherë, Miss Tirana për këtë vit është Ketrin Hoda. Ftojmë tani edhe shiritin dhe kurorën e Ketrinit në mënyrë që ajo të shkëlqej akoma më shumë sot. Thank you.
ime. Ndërkaq, misi i dytë, mis Denasi, për vitin 2022, ky titull i takon bukuroshës Elba Anika. Është koha që edhe mis Drenasi të kurorzohet me kurorën e saj. Urime. Ndërsa mis Podujeva për vitin 2022, këtë titull do e marë bukuroshja Ardiana Metolli. Urim Ardiana. Dhe ako është edhe kurora. Ndërsa Miss Ferizaj, këtë vit, i takon vajzës Elmedina Avdyli. Skenderaj për këtë vit do të nderohet Laura Krasliqi. Urime Laura. Ndërkaq, një duart rukitje për të. Ndërsa titullin Miss Mitrovica 2022, do e marë Besfora Peci. Vushtria këtë vit do tjetë vajza me numrin 14, Almira Shahini. Titulli i fundit në këtë kategori, ai Miss Fush Kosovës, këtë vit do i lipet Fatlinda Gjurekci. Dashur miq, do të kemi edhe çmime të tjera në kategori të ndryshme për të ndarë në kuadër të Miss Shqiptarja në botë 2022, por që doj të koordinohemi me producentin e kësaj ngjarje, këtij konkursi të bukurisë, Ilir Geci. Atëherë përshëndetje, urime për çmimet e drejtanishme, besoj që i kanë merituar. Ne në bashkëpunim me jurin kemi parë vajzë edhe më herët, jemi koordinuar edhe në takime paraprake me jurin dhe sigurisht që përveç çmimeve të qytetit, ne kemi do të ndajmë edhe disa çmime të tjera, të cilat janë ato që do i përmendemi në radhë.
Çmimi i parë që ndahet para se të kalojmë në top finalistë të natës së sotme është çmimi Miss Diamond për vitin 2022, femra cila ka shkëlqyer sonte më shumë në bazë të mendimit jurist dhe ky çmim shkon për bukuroshën nga Tirana, Ketrin Hoda. Me Ketrin. Çmimi i dytë për bukuroshën nga Tirana sonte. Vazhdojmë me radhë me Miss Charmin, femra më charmante që ka dhënë më shumë energji sonte. Në bazë të mendimit juridik gjithmonë është edhe bukuroshja po ashtu nga Shqipëria, Dona Sina. Rime, suksese. Vazhdojmë me vajzën e cila gjatë gjitha provave dhe gjatë gjithë kohës që ne kemi qenë përgatitur të kuadrit të Miss Shqiptare në botë, ka pas stilin më të mirë në veshje, në qëndrim look dhe këtë çmim shkon për bukuroshën nga Fush Kosova, Fatlinda Gjyrevci. Një çmim tjetër po ashtu shumë i rëndësishëm kuadër të Miss Shqiptarja në botë, që është Miss Eleganca. Këtë çmim shkon për bukuroshën Flavia Dodaj, bukuroshën nga Lezhë, Flavia. Me numërin 7. Çmim tjetër që ndahet në kuadër të Miss Shqiptare në botë është edhe Miss Inteligjenca, femra që ka komunikuar më shumë, femra që ka qenë më aktive, femra që ka dhënë më shumë mendime gjatë provave, gjatë sfilatave, gjatë përgatitjeve dhe këtë çmim po ashtu shkon për një bukuroshë tjetër nga Shqipëria, si duket sonte Shqipëria ka marrë më shumë çmime se sa era të tjera. Këtë çmim shkon për Miss Inteligjenca, domethënë shkon për Dona Sinën pa. Një çmim edhe për Donën. Ilir, si që duket konkurenca ka qenë vërtet e fort këtë vit? Gjithmonë është konkurencë e fort, po këtë vit kanë aplikuar mbi 1300 vajza për qenë pjesë e karës për Miss Shqiptare në botë dhe kjo na bën shumë sigurt rrugën që kemi nisur për vite me radhë. Pikërisht. Që të vazhdojmë tutje në këtë eveniment, suportojmë bukurinë shqiptare. Bukur. Femra cila ka buzëqesh më bukur, femra cila ka dhënë më shumë pozitivitet gjatë provave, një fytyrë shumë e lezetshme, shumë e mirë, një vajzë e re në moshë, por me shumë ambicie dhe me shumë ëndra, është Artiola Kurtaj nga Ferizaj, Miss Buzëqeshja për vitin 2022. Kemi edhe një çmim tjetër, Miss Social Media, kjo çmim shkon për bukuroshën e lindur në Durrës, po që jeton në Ferizaj, Paula Çoka. Paula. Një çmim tjetër po ashtu shumë rëndësishëm është çmimi i Media o Miss Press. Ky çmim po ashtu shkon për bukuroshën nga Ferizaj, Elmedina Avdili. Edhe Elmedina sonte me dy shpërblime deri tani. Atëherë, përveç çmimeve që ndonë deri tani, janë edhe tri çmime si modelet më të mira,
gjatë në performancën e natës sëndme si GFG Models dhe qëmimi parë si modelja me mjeshkën për Adeja Abdullahun si GFG Models, Adeja Abdullahun nga Budujeva. Falemderit Adeja. Çmimi dyt si GFG Models shkon për Bukuroshën nga Drenica e Dona Elshani. Dhe çmimi fundit në radhën e këtyre çmimeve përgjithshme si GFG Models shkon për Blinira Mustafa. Atëherë qendresa, këto ishin çmimet planifikuara para çmimeve të mëdha dhe natës së sëndme. Unë uroj se të gjitha këto vajza që morën këta tituj sot, t'i ruajnë ata me dinjitet dhe të kenë sukseset meritore të tyre më pas. Edhe unë uroj shumë. Dhe tani besoj, Ilir, është koha që të kuptojmë edhe se cilat janë vajzat të cilat do të hynë edhe në top 10 që për natën e sotme. Vajza parë e cila vazhdon garën për finalin e madhe të Miss Shqiptarja në botë është vajza me numrin 1, Fatlinda Gjurevci. Vajza e dytë e cila vazhdon garën për Miss Shqiptarja në botë është vajza me numrin 3, Artiola Kruta. Vajza e tretë e cila vazhdon garën për Miss Shqiptarja në botë 2022 është vajza me numrin 5, Medina Ardili. Vajza radhës e cila vazhdon garën për Miss Shqiptarja në botë është Bukuroshja nga Laçi me numrin 7, Flavia Lodaj. Bukurosha tjetër është vajza me numrin 12. Vajza tjetër e cila vazhdon garën për Miss Shqiptare në botë është Bukuroshja me numrin 6. Konkurentja radhës e cila vazhdon garën drejt finales së madhe është Bukuroshja me numrin 4, Laura Krasniqi. Bukuroshja radhës është vajza me numrin 2, Ketrin Hoda. Jemi të dy të fundit. Bukuroshja radhës është vajza me numrin 13, Ola Çoku. Dhe top 10 finalistja e fundit për sonte është vajza me numrin 8, Bukuroshja nga Mitrovica. To pra janë top finalistë të natës e sotme. Ilir, derisa vajzat të përgaditën nga se kanë edhe një sfilat fundit për të bërë, ne është koha që të shohim të falendrojmë edhe njëherë sponsorat tanë. Prishtina Premium Residence, ndërtimet më cilësore në vend për një jetë rehatshme në zemër të Prishtinës së re. Fabrika e qirinjeve Geci Autokton, mbi 600 lloje qirinjësh me cilësi dhe dizajne të ndryshme, të përshtatshme për çdo lloj ambienti. Ohana Home Decor, GFG Kids Academy, Mobileria Walker, Mobile Shop Money, Sakaria Cafe me mbi 140 vite tradit, një shije fenomenale. Taverna Amadeus në Prishtinë, Nuovo Monte Hill Novo Bird për një jetë të qetë në mrekullinë e natyrës dhe pamjen e mrekullueshme që ofron kjo lagje.
Më pas falenderojmë studion a imën e cila u përkujdes që konkurentet sonte të duken kaq të mrekullueshme. Faleminderit shumë studion a imës dhe përdukjen time po ashtu, një super staff me një qendër që ofron të gjitha shërbimet që i duhen një femre për të dukur bukur. Proper Pizza Kolovic, Flexi Travel, agjension turistik që ofron aranjmane turistike në hotelet më të mira në Evropë e në Dubai, si dhe bileta për të gjitha vendet e botës me çmimet më konkurente në treg. International Hotel Prishtina, i cili për shumë vite me radhë, është partner në eventet që organizon Getsion Fashion Group, një ndër hotelet më të mira në vend. Vajza, tashmë janë bërë gati për sfilatën, paraqitjen e tyre të fundit në kuadër të këtij konkursi të bukurisë për këtë vit. Më pas ato do të vlerësohen përsëri nga juria jonë profesionale, se cila nga ato do të kurorëzohet edhe me çmimin si Miss Shqiptarja në botë për vitin 2022, dhe cila do të jenë edhe shoqëruese të saj. Le të ndjekim sfilatën e këtyre vajzave, sfilatën e fundit për natën e sotme.
realisht nuk dua që as pak të jem në vendin e juris në këto minuta, për faktin se, si që po e shenë edhe ju, konkurenca është dukë shumë e fort, kemi një top 10 që vërtet për i vajzave se cila më e bukur si e tjetra, andaj besoj se juria jonë ka nevoj që të kenë kohën e mjaftueshme në mënyrë që ata të mendojnë dhe të vlerësojnë se cila nga vajza do të marë titullin si Miss Shqiptarja 2022 në botë dhe cila do të jenë edhe shoqëruese të saj më pas. Shkojmë me një blog të shkurtër marketingu dhe rikthehemi për të kuptuar se cila është vajza që do të marë këtë titull. Agjensioni më i madh i modës për fëmijë, GFG Kids Academy. Të gjithë fëmijët prej moshës 4 deri në 14 vjeç mund të bëhen pjesë e GFG Kids Academy për ta përjetuar një eksperiencë të paharruar në kursin e modës dhe fotografisë. Fëmijët do trajnohen nga ekspertë modës, sfilatave dhe fotografisë në një kurs që do të mbahet një herë në javë dhe do të zgjasë 3 muaj. Të gjithë prindrit e interesuar mund të regjistrojnë fëmijët e tyre duke i dërguar të dhënat e fëmijës. Dhurojani fëmijëve tuaj këtë mundësi. Regjistroni fëmijët tuaj në kursin më të veçantë në vendin tonë. GFG Kids Academy. U rikthyem përsëri në këtë studio kaq të bukur këtu në Radio Televizionin 21 për të kuptuar se cila do të jetë vajza e cila do të nderohet me qmimin si Miss Shqiptarja në botë për vitin 2022. Juria besoj se kam pas kohë të mjaftueshme në mënyrë që të bëjnë vlerësimin e tyre dhe ta përzgjedhin atë vajzë dhe më pas dy shoqëruese të saj, por përveç këti qmimi do të ndahen edhe dy qmime të tjera, për të cilat unë ftoj këtu afër meje producentin Ilir Geci dhe të na tregoj në lidhje me rezultatet, me vlerësimet që ata kanë bërë për vajzat. Atëherë, çmimet e fundit për sonte dhe sigurisht çmimet kryesore, vazhdojmë Miss Fotogenia në Miss Shqiptarja në botë, është Artiola Kurtaj. Vajza cila ka pozuar gjithmonë më bukur para fotografëve tanë në studiot tona. Dhe ka qenë shumë pozitive, Ilir. Shumë pozitive, gjatë gjithë kohës. Urime. Urime, Artiola. Një çmim tjetër shumë e rëndësishme për të thënë dhe çmimet kryesore të këtij evenimenti është dhe modela më mirë shqiptare. Ky çmim shkon për bukuroshën me numrin 4, Laura Krasnici. Këndarkës më nëtojnë edhe modela më mirë shqiptare Kosovara Alimit për të dhënë pashën modelës më mirë shqiptare për vitin 2022. Shumë urime. Urime shumë, Laura. Ta nga dalë, po afrohemi drejt fundit. Po, pra, ka shkuar shumë shpejt. Jemi të tre çmimet kryesore, shoqëruesja e dytë, në Miss Shqiptarja në botë. Dhe për të ndarë këtë çmime, e vëtoj bëhet gati dhe Linda nga shtëpia modës Linda. Shoqëruesja e dytë në Miss Shqiptarja në botë është bukuroshja nga Shqipëria, Flavia Dodaj. Flavia. Harrojmë ta cekim se gjithë të cila prej vajzat cilat sonte kanë performuar dhe kanë arritur të jenë pjesë e finales, janë do të shpërblejmë me dhuratat në se cila prej tyre fustana në vlerë mbi 250 euro, një fustan është dhurohen për vajzat finaliste, po ashtu kemi dhuratat tjera pa fund. Studio Naimia ka dhuruar rreth 1000 euro vlerë për tri finaliste të para, ka dhuruar rreth 1000 euro vlerë shërbime në tretmane në studion e saj, 500 euro vlerë shkojnë për Miss Shqiptarën në botë, për 300 për shoqëruesen e parë dhe 200 për shoqëruesen e dytë. Faleminderit Naime, do më në gjdo kohë, gjdo erë, mujmë drejtu të kjo dhe me ishë përdorë të gjitha kuponat, cilat i kanë për të trajtuar në qendrën estetike Naime në Mitrovicë. Atërë, shoqëruesja e parë në Miss Shqiptarja në botë është bukuroshja Ketrin Hoda. Për darkë të shmim, eftoj Naime nga studio Naimja që t'japë fashën.
Urime, Katrin. Nuk e di, në organizimet Shqipëri, nuk shvajzat tona nga Kosova marrin ka shumë shmime, apo jo, për ne kemi qenë gjithmonë korrekt, sepse jemi një komb, jemi një gjak, dhe jemi njëta bukuri gjithmonë në skenë. Shmimi kryesor, i natës sëndë, me pëdalim pak pospostohemi dhe ftoj edhe mes shqiptarë në botë të vitit, të edicionit të fundit që na daj kurorën, i ka ndajtë shumë bukur, e tha dhe qëndresa ka majtë në dignitet, e ka përvasu shumë mirë bukurinë shqiptarë në botë. Ajo ka ardhë sonte ekstra nga Zvicra për qenë pjesë e këti evenimenti. Beare Maksute, falemderit që këtë qenë bashkëpunëtore jona, do të vazhdojmë bashkëpunojmë në të ardhmen, je dukë shumë mirë, na ke bërë krenar edhe po shpresojmë që të njëjtën fat, të njëjtën sukses ta ketë edhe vajzat cila do ta pasoj kurorën tënde. Atëherë, mes shqiptarja në botë, për vitin 2022, edhe këto më vjen mirë ta them që është në vendim unanim të jurisë, është Bukuroshja me numrin 5, Elmedina Avdili. Avdili do të përvajsoj bukurinë shqiptare për vitin 2022. Marino Fandet, një fotot për bashk, për fond, Kosovar Alimi, Juria, gjithë bashkomit, kemi një fotot për bashk. Bashk me qëndresen, me stafin e televizionit të ne, me Getsian Fashion Group, me bukuroshët tona, unë ju falendroj në emër timin, në emër të Getsian Fashion Groupit për bashkëpunimin dhe për gjithë supportin që jepni këtij evenimenti. Fjalën përfundimtare sigurisht do t'i jap qendresës, do t'ju falenderoj shumë për një prezantim shumë të mirë dhe shumë suksesshëm sot. Faleminderit shumë edhe për këtë fjalë kaq të bukur atë fund, por unë dua që me gjenës të urojmë shumë suksese. Urojmë që ajo ta mbaj titullin e saj në mënyrën më të denjë të mundshme dhe ta përfaqësoj bukurinë shqiptare në mënyrën më të mirë të mundshme. Është e trisht të themi se jemi në minutat e fundit, por kjo nuk do të thotë se ky është i fundit, për faktin se ne do të shihemi prapë në evente të tjera dhe deri atëherë ne ju urojmë gjithë atyre të gjithë ju që na keni shikuar tani këtu. Natën. Prishtina Premium Residence, ndërtimet më cilësore në vend për një jetë rehatshme në zemër të Prishtinës së re. Fabrika e qirinjeve Geci Autokton, mbi 600 lloje qirinjësh me cilësi dhe dizajne të ndryshme, të përshtatshme për çdo lloj ambienti. Ohana Home Decor, GFG Kids Academy, Mobileria Walker, Mobile Shop Money, Sakaria Cafe me mbi 140 vite traditë, një shije fenomenale. Taverna Amadeus në Prishtinë, Nuovo Monte Hill Novo Bird për një jetë të qetë në mrekullinë e natyrës dhe pamjen e mrekullueshme që ofron kjo lagje. Më pas falenderojmë Studio Naimën, e cila u përkujdes që konkurentet sonte të duken kaq të mrekullueshme. Faleminderit shumë Studio Naimës dhe përdukjen time po ashtu, një super staff me një qendër që ofron të gjitha shërbimet që i duhen një femre për të dukur bukur. Proper Pizza Kolovic, Flexi Travel, agjension turistik që ofron aranjmane turistike në hotelet më të mira në Evropë e në Dubai, si dhe bileta për të gjitha vendet e botës me çmimet më konkurrente në treg. International Hotel Prishtina, i cili për shumë vite me radhë, është partner në eventet që organizon Getsian Fashion Group, një ndër hotelet më të mira në vend. Thank you.
Agjensioni më i madh i modës për fëmijë, GFG Kids Academy. Të gjithë fëmijët prej moshës 4 deri në 14 vjeç mund të bëhen pjesë e GFG Kids Academy për ta përjetuar një eksperiencë të paharruar në kursin e modës dhe fotografisë. Fëmijët do trajnohen nga ekspertë modës, sfilatave dhe fotografisë në një kurs që do të mbahet një herë në javë dhe do të zgjasë 3 muaj. Të gjithë prindrit e interesuar mund t'i regjistrojnë fëmijët e tyre, duke i dërguar të dhënat e fëmijut. Dhurojani fëmijëve tuaj këtë mundësi. Regjistroni fëmijët tuaj në kursin më të veçantë në vendin tonë. GFG Kids Academy. Përshëndetje për të gjithë. Unë jam Naimia, ideatore dhe pronarja e studios më të madhe në rajonin e Mitrovicës. Studio Naimia ka lënë gjumë që nga fillimi i hapjes dhe ka vazhduar tutje marshin duke sjellë të gjitha shërbimet në aspektin e bukurisë dhe të kujdesit personal me produktet dhe aparaturat më moderne në vend me një staf jashtëzakonisht profesional. E veçanta e studios sonë, përveç punës dhe angazhimit jashtëzakonisht të madh me klientë në studio, evente në ngjarje të mëdha, kemi arritur të krijojmë atë që rrallë punë e gjenë. Dashurim për punën e jo obligim për punën. Të jesh pjesë e stafit nuk do të thotë të jesh numër, por të jesh pjesë e familjes së studios, që knasia klientëve është knasi e jona dhe ato bëhen pjesë e familjes tonë të madhe në momentin që hynë në studio. Një make-up i realizuar nga unë është një art në vete që shprehet në lëkur e që nxjerr në pa bukurinë e një femne. Të nxjerrësh në pa bukurinë e këtyre vajzave është knasi e madhe e secilës artiste të make-upit. Realizimi i make-upit me vjen nga brendësia e shpirtit e që më jep emocion të veçantë dhe vetë vajzat kanë për ta ndjerë këtë ndjenjë. Të gjitha këto vajza kanë bukurinë unike që në staf profesional me dashurinë ndaj artit dhe make-upit do të bëjmë të ndjenë dhe më të bukura. Knasi jashtëzakonisht e madhe dhe privilegj për mua të bëj atë që e bëjnë më së miri art në fytyrat prallore të këtyre vajzave.